Si thamë edhe në hapje të Studio Live do flasim për politik në pjesën e parë. Jemi mësuar ta kemi drejtpër së drejti nga Parisi, por sot kemi mundësi ta kemi në studio Gënzburimin. Faleminderit Kënesi. Mirë se jeni po ashtu. Dhe Besart Logu, mik i këtij emisioni, përshëndetje jurist dhe antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Do flasim edhe për PD-n. Faleminderit për ftesën. Burimi, dua ndalim të ty fillimisht. Tani që po e prek dhe po e shikon dhe po flet edhe me njerëz këtu në Shqipëri. Si duken këto aksionet e drejtësisë? Si kemi diskutuar edhe javën e kaluar, por tani që ti i prek ndoshta edhe pak më shumë. Drejtësia po funksionon Shqipëri apo ende është drejtësia amerikane? Është gjithmonë drejtësia amerikane. Po a është funksionale apo jo? E thot kushtetuta apo jo? ONM-ja. Organizmi ndërkombëtar i monitorimit. Është pa marrë vetëm për procesin e rivlerësim kalimtar apo të vetingut, ONM-ja. Ajo është jo për konstituimin, ngritjen dhe funksionimin e organeve të reja. Nuk është vulgare, është shkencore, ajo është sperma. Është embrioni. Sigurisht. Ata të zgjedhurit nga amerikanët, nga vetingu, janë ata që bënë sot drejtësinë. Vazhdojmë. Që po jep efekt. Kjo është, e dyta, më bë pyetje e parë, që më tha që e quaj drejtësia amerikane, se quaj unë, e quan kushtetuta e Shqipërisë. Vazhdojmë. Efekti. Po është një efekt iluzionizmi. Të krijon iluzion efekti, por nuk është efekt, sepse edhe një herë sot, në fakt shkurtër, u harua dosja Hametaj, jashtë, kemi 4 ditë që s'dim më ku ndodhet. Në Londër, kanë thënë, në Britanisë, nuk e dim qytetin, po anëncojmë. Po, ashtu si u harua dhe kush janë artisur, ato stelerat, ato zotrat, i di njëri kush janë ato? Drejtësia si kur mjaftohet që unë lëshova një urdhër arresti, e bëra punën, por mbrapa, ka performansë mbrapa? Qa duhet bëjmë më shumë? Performansë? Qëfar i mungon, burime? Qëfar i mungon, dua që kjo dosje të shkoj sa më shpejt sot në gjykim. Aty do testohet drejtësia e vërtet. Sot nuk ka gjykim. Sot ka një kërkesë për arrestim, por arrestimi nuk është pas në hetime e paraprake. Një dosje e nxituar të rrëzohet në gjykat. Që prokuroria duhet të tregohet e kujdesshme këtë. Atëherë nëse është në fazën e hetimeve paraprake, pse bëri kjo drejtësia amerikanëve këtë show me kërkesë për arrestim? Show bën deputetët, antarët komisionit të mandateve, që kërkoni një faktorizim momental. Po flasim për këtë drejtësi, në qëse ju thot... është një procedurë cilën SPAK dhe gjithdo prokurori kërkon një mandat që të ndërhyt të thellohet mëtej me veprime. Nuk ishte shfaqje. Për më tepër, u zhvillua dhe me dyert mbyllura. Edhe njëherë, po e them fjalën performancë. Vlerësimin tim sot rezultati është një shfaqje. Është një dështim. Thjesht bëri detyrën. Nuk është po flisni një person që vjen nga Parisi, që kemi shumë vëti të hetuar nga Sarkozia, por nuk shohim kështu shfaqesh me arrestime që nuk sillen asgjë. Ku e ke sot? E ke arrestuar sot? Të zotrin Hametaj? Pra, SPAK-u pse nuk bëri një detyrë të vetën, si që bëjnë gjithë prokurorit në perëndim, ta mbaroj, vazhdo, heto, kopsi të dosjen, qoje në gjykat, gjykata ta ndëshkoj. Pra, deri sot nuk po shoh asgjë, po sekuestrohen ca shpira, pra i jepet opinionit publik një lloj efekti, një lloj marketingu, eksakt si me dosjen Beleri. Nuk ka nevojë Shqipëria për të gjitha, po e them vërtet me një lista. Dosja Beleri nuk është Po dhe është një arrestim që nuk ekziston. A ka një person sot që duhet arrestuar, duhet që Trump, duhet që revolucionin. Unë jam mendimin që Dosjen Beleri duhet jemi më të kujdesshëm. Ai prokuror i cili ka vlerësuar dhe ka nxjerrë një urdhër arresti për Zotin Beleri, i cili i përket një komiteti të caktuar, që do pasjell efekte dhe në marrëdhënie mes palëve, mes dy shteteve, është një prokuror që duhet përgëzuar për guximin dhe ka profesionalizëm të lartë. Është i lartë në këtë aspekt. Kështu që ishte dalja e Edi Ramës një natë parë në opinion që bëri pis punën e prokurorisë. Po nuk mos... Prokuroria duhet përgëzuar për tilla çështjesh ku mund të sjell përplasje mes shenjave. Ne kemi sot kryeministrin grek i cili po lëviz në gjithë dyert e kancelarisë e Europës dhe pritet dalë dhe me rezolut. Atëherë, tilla kushte, prokuroria duhet përgëzuar. Jo, e përgëzoni ju, po jo. Po,
Po, Eduardo i mendimin e burrit. Po flas, po flas cilësinë e avokatit, jurist. Po pse do vrazoni edhe një herë, ç'është kjo? Jo çndrim politik. Ç'është kjo drejtësi e kohës së Babaqemos që mendë arrestoni? Ai vendim për të arrestuar zotin Bejler për mua është tregoj integritet të lartë profesional dhe pavarësi. Po nuk është kjo aty. E di kuri, sot për mua merrni rastin e dosjes Tahiraj. Rregull? Një prokurori, po ja, është rast pas rasti, nuk mund të heqësh vija para lejes. Do dal, jo, do dal në fund fare. Tahiri t'ia bëri fije dosje në Argamarku me Antonin Kaprelën. Tani kuptoj, se jemi në kontekst tjetër kohor politik. Ta kuptoj shqiptarët, ta kuptoj kronologjikë etj. Ta kuptoj shqiptarët, ta kuptoj shqiptarët. Dosja nga Katania erdhi e kopësitur zotëri. Jo, unë kam Tahiri. Kam gjithmonë synim të bëhem sa më i thjesht për ata që na dëgjojnë. Shumë bukur. Prokuroria, ta kuptojnë dëgjuesit, shikuesit, është i puna një futbollisti, një sulmuesi, që në fund fare matet sa gola ka bërë. Në decikë thotë që kur prokuroria kërkon një dënim, sa më i afërt është dënimi që jepet nga gjykata ndaj asaj që prokuroria, aty ka bërë shumë gola. Aty është Leo Messi, aty është Mbappé. Në rastin e Tahirajt, kërkoi 12 vjet burg, Tahira bëri një gjysmë. Dështim për mua. Në rastin e Belerit, e ka arrestuar, por nuk është kjo performancë. Unë duhet të shon brapa, sa do të dënohet Beleri. Nuk është arrestimi prokurorisë. Prokuroria nuk e ka për targ të arrestoj. Është ekscepcioni në përndim, është veçantia në përndim. Nuk kemi në përndim në arrestime. Në fund fare arrestohesh dhe burgosesh. Po ashtu dhe me Ahmetin. Pra dhe njërë, më shikoni, performancën. Unë sot nuk shoh një performancë, nuk shoh sot një peshk të madh, të vuaj 5, 10, 15 ditë burg. Ku ta shoh? Po ish ministri, ish ministri koka aty. Akuzat e ngritura ndaj zotit Ahmetaj fillojnë janë tre vepra penale që fillojnë nga xhop në 3 vjet, nga 3 vjet në 8 vjet dhe nga 5 deri në 10 vite burgim. Po shor. Violin minimalisht ai mund të dënohet minimumi 7 vite. Për ta do jemi prapë këtu bashkë. Por sot një arresti, edhe në rastin e Ahmetaj nuk prodhon gjë, edhe në rastin e Belejt nuk prodhon gjë. U i them të rishikuese, Trump, për cilin mbi të cilin peshën akuza, edhe më të rënda si një Belejt në Ahmetaj. Vendos gjykata, gjykata të shpallë të fajshëm. Po dolën këta gjykata më të mënë që se kërën përëndim. Po prim se i fazë e dinëve akoma. Po dolën, regull, bajoni ju me veçanti shqiptare. Shqiptarët që ka më të zgjuar se përëndimorët. Në përëndim nuk arrestojmë. Nuk arrestojmë përëndim. Në përëndim, prokuroria heton, çoja dosjen gjykatës, dënoje dhe aty shtrëngoi dorën në spakut. Atëherë jemi në kushte të tjera, se po flet për Shqipëri, po flet për koordinim, mungesë të koordinimit të institucioneve. Kjo thotë juve, të amerikanë, në rastin konkret, sot për mua, nuk më vjen. Unë dua gola, unë dua gola, sot s'kam gola, ka një gola të gjysëm, ka një gola të gjysëm me Tahirin. Spak, i kishte kërkuar, policisë shtetit ta mbante mbi qyre. Dhe kjo gjë nuk ndodhi. Me kë? Pra, në rastin e Ahmetajt, po? Spak i kishte kërkuar policisë së shtetit. Po nuk dështoi Spak. Ku e ke hapur? S'ka rëndsi. Pse dështoi Spak? Ku dështoi? Prandaj një herë. Atëherë, je në Shqipëri zotëri dhe këtu gjithmonë çma thon organizimi dhe koordinimi me institucioneve. Sa s'ke një argument e mua? Je në Paris këtu. Jo zotëri, jo nuk mund të ecësh vetë pa dhënë posta volile. Mes Tiranës dhe Parisit, me argumentin tim dhe jo me edhe një herë. Pra, jemi në Shqipëri. Faleminderit që na sjell pak fllat parizian, po të sjell argumenta dhe sot unë të sfidoj sot, nuk ke sot të perëndim. Këto arrestime me buj, si në kohën Edher Hoxhës, që shkote Zisi, apo Zuku, po që ato kësë... Edhe, i aspektakin, sot nga ke Ahmetaj, me një purë të këdorë, aty në një anglin, ato zotaj nga ke në Austrinë e këna vjenë, po i rokë shëgjyra, nuk e pakurë Spakun në gjashtë mirë në muaj për shëgjyra. Ta të dhe njerë, mesashe që ka për Spakun, tani, me këto sekostrime të i vazhdojnë, dua tani këtë dosjen ta mbarojnë, ta hajtën e kanë qipër një viti ndorë. Qipër një viti kanë faturat kjo a dha Adriatic Doçi. Qarë dorë në të e për? Zotri, akuzat kryesisht ndaj Ahmetajt janë ngritur se i përket pastrimit parave, korupcionit pasivë, dhe cilat janë vepra që kërkojnë kohë Po çfarë sjell qenie ti në burg përveç ore, pa mëshirimi, ore po, pastrimi produkt veprës penale është ka kaluar në disa forma jo. Dom një pasuri ka kaluar nga një pronar në tjetër, ka disa transferta gjëra. Nuk zbulohet. Po mirë, çfarë do të thotë kjo duke i mbatur Ahmetajt pas prandave? Trafikim ndërkombëtar, ka peskave të drogë dhe ja hajde futbol. Jam shumë dakord. Çfarë sjell kjo drejtësi? Çfarë sjell drejtësi sot kjo? Po shumë ka në qeli. Burimi, po shumë zyrtar të arrestuar, ish kryetar bashkisë, sekretar të përgjithshëm,
Pra, vërtet Spak nuk ka bërë gjë, vërtet është kaq show, është show. Sot edhe një herë. Ja njerëz sot edhe një herë, të vetmin unë marr në perëndim, ne quajmë të dënuar, dikë që dënohet me dënim të formës së prerë. Sot në Shqipëri, pas 33 vjetësh demokraci, kemi vetëm një ish ministër për brendshëm i dënuar me 1 vit e gjysmë burg për disa miliona janë bërë fryma anti-amerikane, kundër investimeve amerikane, kundër vullnetit amerikan. Dole pra në argumenta jashtëme. Jo, jo, jo. I shkon për shtat dhe vendit nga vini. Se Franca shuhet për një anti-amerikanizëm. Kjo është shumë shqiptare, edhe kjo është shqiptare, dhe është një etiketë. Nuk bëj fjalë, sepse me argumentin ke rastin konkret dhe Zoti Metaj, zëvendës kryeministër, zotri, dhe Zoti Metaj ishte zëvendës kryeministër në rastin e videot që publikoi drejtam Indiri Prifti, amani nat parë shkoi Berisha, shkoi Meta tek Berisha te shtëpia Metës dhe të nesërmë në gjykata. Pra e dha mesajin që unë mbaj Metën. Zori pafajshëm, po. A, ashtu. Dilte 5-0 Metën me gishtat e se kuptoj mesajin të uaj. Cili është konkluzion? Konkluzionit cili është? Atëherë, të lutëm. Me Metën, se kuptoj konkluzionit. Pra, në drejtësin e vjetër që fësë mund të quen, apo të parë, nuk bëj fjalë që zëvëndës kryeministri të hetohej si që duhej, të ndiqeshin masat, le pasaj të pritej, të vendosej mas sigurimi personal të arrestit me burg. Kështu që je shumë larkë, zëtë, nuk ke një ministr të kohësë Berishës të futur në burg. Do prijem. Nga e drejtësia plepave, nga e drejtësia kapur, nga e drejtësia e krahinore e tjera me radhë. E rrethëve të ngushta familjarë. Kështu që nuk e bën dot pis punën e organeve të reja të drejtësisë. Pse ky investimin amerikan nuk e hedh dot? Pse ky fjalor? Sa do parizien sillesh këtu? Pse ti më irisë unë? Më irisë unë, rregull? Po diskutojmë. Shumë bukur. Unë ti aty prej meje, je aty prej meje dhe shokët mi që bën krev në uris, që rrëzuan të regjim komunist për të pasur këtë që them sot lirin e fjalës. Si pjesës rëzimit, regjimit, se mdukësht si Berisha, se edhe Berisha thëtë e sola unë demokracinë. I Berisha ishë pas meja, ishim të rinjë, 20 vjeç, ishim aty. Dhe njësë, më të lejtë, mendimit tim të lirë, të lutëm, mos ma një losë, të thuash të bëjë pjesë. Kështu mendoj unë dhe ma respekto. Që fikidu më kemi 5 punë dhe bashkë, s'kam thënë asë një gjë ofenduese. Më the, jenë Paris, më the s'me rëvesh. Nuk e ka në atë kontekst, edhe logu... E ka koment. Nuk besoj që e ka në të. Një zodi burimi... Jo, ka shumë anësi, se të revojshë me të të. Që ofse ndihesh i ofenduar nga qëfar për shtrova... Jo, për nuk e kemi diskutim me pasion. Diskutim pasional, po jo... Minimumi më sprit të përkra në qëfar thua. Po thjesht hiqe etiketat. Ju tani flisë si do t'jama, edhe ju e, një minut. Atër, një losje, me që bërja pistë ishte ka që e rëndë. E preferoj. Zoti Rama ka një tendencë, dhe shëtë juve gjithë mund krasojni, është e fort fare, krasojni me Berishën. Si synkon e Berit, e Berit, kështë e vogël, gjithë mund krasojsh... Besar dhe ishë nga për dhe rezultat, e? Po thëtë si Rama, se Rama, ku bërë në televizion 25 minuta, qëfar tha, pikri ishtë takti këta i, në kohën e kitha të Berishës, të gjithas ndodhin, ne mua ndodhin. Të diskurs madhe ky. Po pse ore, pse thot Rama nuk do e përdorim ne si argument? S'ka problem. Po është fakt, mo, nuk është dënuar një ministër në kohë Berishës. Është fakt, mo, zotri, është fakt që Berisha i shkoi në shtëpi Ilir Metës një natë para dhënjes vendimit gjykatës. Po është fakt pra tani, pse e thot Edi Ramës do e themi ne? Po pse, qika francezi janë të emri kanë me unë? Ky është etiketim, ky është bullizëm, ti me etiketon mua, ti ecën me linë Edi Ramës, jo zëtri, ja, këtë s'ta prendoj, kjo pra, kjo pra, e shikon si e kursin tim? Jo, sëpse më krahasohet me Edi Ramën, a, më qovën linë me Edi Ramën, ndërso më thash për një losë një reform të investuar nga partnerët. Tani që është kjo tendencë që keni juve, që gjithmonë krahasoni si kohën e Enverit me kohën e Zogut. Enveri thoshte në kohën e Zogut. Ore sot. Jo, ta mbaroj. Ore, referenc. Më këtë madhësh me Parisin. Po do madhësh me veten, ore. Sa je zhvilluar me veten? Me rajonin. Me veten, zotri, me veten, ku je me veten? Kjo është, ky është zhvillim. Jo, të madh, më këtë madhësh. Me këtë madhësh. Me rajonin madhësh. Me rajonin sigurisht. E gjetën në kohën e Berishës në fund të Ballkanit e Shqipërinë. Aty e ke, në fund Balkanit.
edhe për drecin, edhe për të ardhë për frumë, edhe për emigracion. Atëherë, qëse që do të madhësh, bërë mirë, po, këtu dërshkojnë në linjën tënde të arsyetimit. Kemi rastin e Kroacisë, kemi Kroacinë, kemi Maqedoninë, kemi dhe Kosovën, ku në të tre këto shtete ka ndodhur i njëjti fenomen. Politikan të cilët nuk hapnin krahun, deformonin vullnetin e popullit, pra votën, dhe partnerët ndërkombëtar që duan një tjetër organizim, tjetër frym në Ballkan, ndikimi amerikan në rajon, bëri që u përdorën mekanizmat të ngjashme me reformën drejtësi. Politikan të nivelit lart, nivel kryeministrash, sot i ke pas hekurave, apo në kërkim, si që është Gruevski. Me që doje të krahasosh me rajon. A standardin e Maqedonisë nuk e kemi, zotri. E pra, të më dhe, mos më me Berisha. Mos më me Berisha. Tani, ta kuptoj, shikusit, a i Berisha në kohën e Metës, se nuk e thotë mi, zotria, atë videokasetën e ditan priftit, Meta në kohën e Berishës. Ku e quan ata, dy zotrinj, për ekspertiz atë videokaset për më të rinjt? E quan ke Dajsami në Amerikë. Dhe Dajsami i zbardhi, tha. Se Dajsami, sa jene për... Qëfar zbardhi aty? Tregoja publik, me që e njëse me sinqeritet. Qëfar zbardhi? Dajsami, sa video kishte ai laptopi? Dajsami, sa... Kush dilte në videot? Dajsami... Që atër t'i lirë meta nga... Dajsami, amerikani... Nga karriga më e lartë e salës ku bërë. Dajsami, e shpajsoj... Kush dilte? Tani, zoti meta i thote, del shkelzen Berisha në video. Shkoj dhe Pra, atë video që ishte filmuar, Dajsami amerikani tha që Meta nuk është fajtor. Pra, ta kuptojnë një shikuesit që Dajsami godet aty ku e ka selektimin. I bie Gruevskit, sepse guxoi Gruevskit ishte pro-rus, nuk i bie Djokanovicit që ishte super e korruptuar me trafik cigarësh e droge, sepse Djokanovici, një minutë pandore, futi majnezi në NATO. Pra, edhe sot, ki Dajsami sot, i bie Dajsami sot, a Metat, por nuk i bie Lulzim Bashës, Dajsami, Përsa duhet i bjeri Zotit Basha? Me që e hape se kam dhe fjesë të skaletës. Për financimet ruse, kur Dajsami, nëzorja të në Reuters, a i anonimi që tha që ka financime ruse në Evropë, e kujtot, atë e nëzorën për Italinë, sepse nuk dorën Amerikanët në mojë shtator. Qëllimi a ishte se ishin zgjedhje para parlamentarë. Vete se nuk e menduan që kishte një... Ishte i mesaj që koduar për Zotit Meloni. Që kishte një dëm kolateral, Amerikanët, dëmi kolateral, që Shqipëria se financimi rusë të gjithë sytë udhëtuan nga Basha. Dhe Dajsami janë bëllu i Bashës, përse Dajsami për investon që Basha të vite zë vëndësoj i Berishën. Ti më tregon mua që në këtë vëndrecia funksionon? Është drejtësi që funksionon si pas kriteve të ekzekutimit Amerikan. Unë të mirë kuptojnë në qëndrimi tuaj se kam përshtypjen është dhe i frymëzuar nga takimi që ka pas me zotin Berisha. Si që takimi që i intervjistë? Që i intervjistë shumë profesioniste? Dhe... Që i intervjistë shumë profesioniste? Dhe i thash dhe Berishës në bërëm, i thash, ti nuk i e thash as prokuror, as gjykatës. I thash në simërëm. Po, nuk e kuptoj pjesën e zotit Basha, të punë e financimit rus, ka kaluar kohë sqaruar, por burimi po aludon që ka qenë mbyllur. Por dhe zoti Berisha dhe të tit kanë thënë, kanë deklaruar që nuk beson që ka një financime rusë. Zoti burimi flet me fjallët e Berishës, ku Berisha flisë me fjallët e Taulan Balës. Ku thashë që pari që flisë me fjallët e Ramës, e mori përkeq. E shikon sa i dhe shumë shky? Që pari ku thashë fjallët e Ramës, e mori përkeq. Berisha ka rikëthyër debatin publik për qështin e ndikimit rusë. Kjo e Nik Muzin, t'i qka e tjo. Është kapitulli i mbyllur, të ndjekim agendën e Berishës, edhe i shashë Berisha të turë. Po edhe njërë, unë smarë në Berisha, edhe njërë sot, a i financim rusë që nga të shmëndën, nuk e tuar. Është pa vlerë këtë diskutim zëtëri, mëse ullë ka qëmë steken, nuk je për këto analiza, ndikimi rusë, para, nga erdhen ato para. Po e dinti, e di shumë mirë. Ato para kanë ardhë nga një oligarki që i mbështet levizën e rithemelimit. Unë jam gazetar, nuk jam prokuror, mos u tallni një menjëherë, o zotëri. Si jam prokuror, si jam politikan. Partia Demokratike Zyrtare ka komoditetin se ka një marrëdhënie korrekte me të vërtetën. Është e sinqert me demokratët. Ato cilët, Partia Demokratike sot. Ju flisni pra jeni të dëgjoj njerëzit, ju jeni sot antar i partisë, dhe ladhimi në njësme reteje, ti e palë, usë janë palë. Ta kuptojnë, shumë bukur. Për analiza ju e është influencuar, e imja nuk është influencuar. Jo, më të vishë nga takim me Berishë si influencuar. Punë të kujtë e dashë, në ramë, punë e kujtë e takon në kushtë dhe rëthanë të tjera.
Besar, me qenë se hape këtë pjesë, që arpo ndodhë me organizimin e zgjedeve, duha dhe në komendat burime. Jo, të mërëjimi, drejtësia selektive, po ashtu gërdeci. E imaginoni, ose më falni, bulevardi. Njëse njënari. Njëse njënari. Ministri ja i brëndshëm Mostothirët, në përëndim është i pa imaginushme. E pa imaginushme. Pra dhe njëherë, keni një drejtësi. Nuk ka hetime për njëse njënari. Do sem si që sot, kjo drejtësi është selektive, a një vim ka me. Nuk ka hetime për njëse njënari. Zonja Rama, Nina Rama, prokurore përgjithshme e kohës, ka hetuar me një zell të papar. Aty atë hetime kanë ndihmuar dhe FBI dhe organet e tjera zbatuese. Dhe një FBI nuk e FBI, ja, cila e di, të njëjtë gjë. Tani ka provincial, ka provincial e vinë e me Gonigalin. Po ndjek linjën Taulan Ballës. Po edhe si prefekti, si Qazim Mulleti, ka ardhur FBI. E FBI e Gonigalit. Taulan Balla ka me rak 20 janar. Me Gonigalin FBI. Po flet me fjalët e Taulan Ballës. Po ma linjën Taulan Ballës. Po jo fare. Edhe ai kishte me rak. Taulan Ballës i them, shkoj Lulzim Basha para Talon Ballës, ai që trafikoi diplomën në Rumani? Zotri, ë? Talon Ballës Lulzim Basha është i vetmi politikan që nuk ka dosje në SPAK dhe nuk ka marrëdhënie tensionuara me ndërkombëtarët. Normale, mos është mbrojtja amerikane, bravo qoftë. Dakor, bravo qoftë. Kështu që është pak pranoj, siç mbrojt meta, pse nuk e thua? Që është i vetmi politikan sot që nuk ka marrëdhënie të tensionuara. Përkundrazi, ka rregulluar ato me ndërkombëtar dhe nuk ka dosje në SPAK. Pse nuk e thua? Po dhe Rama s'ka marrë dosje. Berisha ka dosje në SPAK. Meta ka dosje në SPAK. Rama ka dosje në SPAK. Të gjithë bashkëpunëtorët e tyre të afërt kanë dosje në SPAK. Pse nuk e thua zotëri? Se ta them sepse SPAK-u vjen nga amerikanët dhe amerikanët kanë investuar. Apo nga këto premisa nisesh dhe thua që SPAK. Ma bëre pyetje, po na bën show. Ma bëre pyetje. Përgjigje. Një amerikanët kanë investuar tek Basha, siç investuan tek Djukanovic. Ti do të thuash mua ke Djukanovic? Me qëse kemi ke Amerikanë dhe ke i pasër, a kishtë më të korruptuar se Milo Djukanovic në Balkan? Po, diktatori, Pinochet. Jo kështu tani, jo kështu. Dhe njerë, Basha sot, u tërgua si Rama, kop ullur, i bindur, dhe shpreson që mendimi amerikan është korrekt. Unë ju i Bashën shumë sukses, por po nuk pati me vetë çfarë do të thotë kjo që Amerika është investuar te Basha, që në kapje në ku diun në mëkat në çap. Si po e trajtos, nëse ka politikan që është investuar dhe pompuar nga amerikanët është zoti Berisha, i pritur nga tre presidentë radhës. Non grata, e ke non grata Berishën. Po kjo pra është. Dhe vjen momenti, SBA-ja të thotë, vazhdo zotëri. Pse? Sepse aktiviteti jot ai rajonal, koordinuar me shumë influenca të tjera, bie ndesh me interesin e mia. Si është? Po dhe ai amerikani bie ndesh me interesin tim si gencburimi dhe popull shqiptar, që kur vjen par, kur ti vesh ato vrisë katër vetë të bulevardit, si intereso. Kur vesh ato vrisë katër vetë të bulevardit, ai amerikani sa i pushteti, ai vetë ka prioritet interesin e vet. Interes kombëtar. Ç'do duhet mua interesa tyre, më duhet interesi jonë tim. Urdhri ekzekutiv i presidentit Biden. Urdhri ekzekutiv i presidentit Biden. Sikur se pyet Biden. Është ekzekutivi. Është ekzekutivi. Është drejtësi Biden. Është drejtësi Biden. Ka Biden mos ka vetëm korrupsionin e zyrtarëve dar si rrezik. Rrezik kombëtar për demokratë. Po rri tani. Unë demokrat një drejtësi. Se non sigurin kombëtar është. Ai advokat. Shumur, e njeftë qinë advokatësi në drejtësi, një sistem ku ekzekutivi bëhet gjyqtar, nuk e një përëndimi. Për të kaluar të pjesa e zgjedhjeve, duhet kaluar të zgjedhjet. Me një koment, Besar, si po esim procesi, në datë 29 do të jenë zgjedhjet, apo jo? Po, me 29 korrik, kam mbaruar procesi evidentimit të antarësis, me drejt vote, e ndërguar listat në seli, degët po bën gati, dikush ka mbaruar atë takimin me kandidatët. Ka një informacion që grupi deputetëve kundra zotit Basha po mbledhin firma që ta rrëzojnë në Këshillin Kombëtar gjithë të proces. Keni informacione? Keni dëgjuar? Kam informacion. Unë e pash dokumentin me të cilin po punojnë dhe po mbledhin firma ato. Mund të rrëzojnë si proces? Ishte në kufit e një turpi për ta. Nuk mundet 7 deputet të sillen dhe të bëjnë është po bine për sëritje, dhe në atë që bëri Berisha me 11 djetor, me vendimet e kuvënd të 11 djetorit, të njëtë njërë po pretendojnë dhe ato. Pretendohi të pezullohi për primtaria kryesis. Nuk njëhe Këshilli Kombëtar, nuk njëhe asni vendim. I vetmi organ legjitim politik bërës opozitar ishte kolegji kryetarve, ndjes, grupi parlamentar. Ku një pjesë e këtyre deputetve janë dyndur me fonde dhe kontrata
nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, AZBR e tjera me radhë. Miliona euro, miliona euro kanë qarkulluar nga këto zgjatimet e foltorës në Partinë Demokratike të paguara nga aparat publike, pra nga Edi Rama. Kështu që ta harrojnë këto 7, 17, 177, 2.777 që ofshin ato, që do talen radhë parë me demokratët, që do kapin Partinë Demokratike dhe masë pretendojnë që mund bindojnë herë në pushtet. Me parat, me tendera publik, me kontrata publike që merë nga Edi Rama dhe t'i thuash vetës, jam një vetëmi organ legjitim, opozitar politik bërës, jo, kjo është e papranueshme, kjo nuk ndodhë. Ato letë vazhdojnë, di që në bashkëpunim me rithemelimit, në bashkëpunim me rithemelimit, në bashkëpunim me rithemelimit, po mledhin firmat e... Bëndreqiti, je prokurorin? Ke i kartel prokurorin? Me atërgoj që këmur. Kartel, s'kam zotit. Atër, ku qilë, i avokat, ke pak mderë të profesionit tëndë, të akuzon shu, pa prova. Kam fakte, zotri. Po ti, do t'i publikoj. Nuk je prokuror. Kam fakte. Atëherë, përse ai shqiptari i gjithë shefi. Qofse këto deputet janë ndjerë, të fyer, të cënuar, integriteti i tyre, imazhi i tyre etj. Me radhë vetëm padisen dhe janë nxjerrë në gjykatë. Fakte. Milionat e eurove që po marrin nga Edi Rama dhe pretendojnë sot për një proces të rregullt. Ka rregulluar marrëdhënien me të vërtetën. Ashtu. Dakord? Është drejt për drejtë qytetarë. Çfarë nuk shkon sipas teje me këtë proces edhe me qëndrim? Po është një fyrje inteligjencës të hysh në një proces që ju lasa dy javë për të shpallur kandidaturë? Është një hold up. Është një rrëmbim, siç rrëmbyen serbët tre policë kosovar. Është një rrëmbim që i bën Lulzim Basha sot Partisë Demokratike të shkuar në zgjedhje si Enver Hoxha me Frontin Demokratik. Letë kandidoni. Këndarë. Partia e punës. Kusin kandidat. Këthi e mbyllë. E mbyllë. A e mbyllë. Këm mbyllë. Ka sot mundësi të dalë një kandidat? Flatë, burimi fe për periudën që duhet shfatësh në kandidaturë. Tani të hymne... Apikimi për të kandiduar për të hymne shpa kandidat të hymne kafka, të hymne kafka, ka fatë, sajla ka fatë të gjyme? Sajla ka fatë? Dy javë. Edhe? Sa duhet ishte? 6 muaj morën prend. 6 si 2 javë. Për 6 muaj. 2 javë për kandidat. 2 javë? Po do aplikosh o zotëri. Po një tendë kemë gjatë. Do ngarkosh CV-n tënd dhe do plotësosh një formular me aktivitetin tënd politik. Po zotëri? Ka çdo dokumenta dur. Sa të duhet? Është një proces maturimi, mund të fare mirë dhe një dialog tek në procesi maturimit. A qofse këtu bëhet fjalë për hajde të provojmë lidera të opozitës, liderin nuk e prodhon një proces, zotri. E prodhon proceset dhe zhvillimet e brëndshme. Se më një gare e brëndshme në partijë provoka lidera? Ti individit, prodhon lidera, të drejten, po flasë për lidera, e maturimit, të maturimit, të menimit. Sakozia, në mëngjes kur ruhem, mendoja, të bësh apo jo president, është proces maturimi, është baza demokratike. Atë, ky proces ndërkohë që ne diskutojmë, edhe një ndërkohë që ne diskutojmë, dikur që përruhet në banjo, është duke e menduar këtë, ore të kandidoja apo jo, pas 4 vitesh, nuk bësh lider për 2 javë zotëri, apo për një muaj garë për kryetar partije. Dakord? Një lider do të pak të në 10 dhe në 20 vite. Hynë si do kishoti në garë, e mbërë merë, pas një lider nga i proces. Turk TV, dhe lider nga i proces i brëndshëm. Më të bukur francez, më të bukurin, të luftosh pa garë, është të fitosh pa nderë. Po kush u ndaluat të kandidojë, më zotrin? Po ja e mbyllë, patëm! I le dy javë, o shkini tu, dy javë i le... Po letë fuse më nga zbardhi mi, letë fuse një fëllorës, e ta mbështesin, ta mbështesin, letë fuse, letë fuse, se nuk kandidojë vetë, se nuk kandidojë vetë, nga zbardhi. Po dy javë, i la dy javë, si dy javë, e trafikuat procesin, e trafikuat procesin. Po rrimë, a i dhe thua e ti, në shëba, atë, në shëba, procesi i... Si qëtë ajo në të moment që bëhet në për shtetet amerikane, këtë zgjidhet në primarët. Hajde thua e ti bëjë për dy javë, do stantësit. Hajde thua e ti. Ku këtë i parë? A i shefi juaj, Basha, që frimzot në Amerika, dy javë, për nuk ka turë. Po Berisha, sa javë?
sa ja burimi, me gjithatë, si që thua ti, ta marri partin. Çfarë ndodh nga 29 korriku e mbrapa me Partinë Demokratike dhe çfarë do ndodhë sipas teje me Komisionin e Themelimit? Duhet një parti e re, shkrije me Partinë e Lirisë. Pra dhe një. Si e shikon shtatorin? Pra dhe një, mbajmë atë skemën e përgjithshme që mbrapa si thua Shqipëria që është aty, un jam Washingtoni, Departamenti i Shtetit, që Shqipëria është me telekomandë. Domethënë keni një skenar amerikan që thotë që në skenarin duhet se zbën të përjashtoj Berishën me Metën. Mund të ngjepsh arsye, po në këtë skenar ta, po ashtu nuk duan në Ramën. Rama u ka gjelur në derë Amerikanëve. Por sot nuk kanë ende një hamshor bis që ta zëvëndësoj Ramën. Por a Rama? Mund jetë Basha? Këtë është presion këta. Problemi Amerikanës me Bashën gabohen. Unë, përja them, gabohen? Nuk e zotëris, përja them, avokat. Kam një respekt intelektual të pa shoq për Luizin Bashën. Ta dish, unë takoj Berishën, por dhe komunikojmë Bashën. Por nuk të thot se mund të jesh i formuar në perëndim si puna ime, të jesh i qetë, ka karizëm Basha. Që kjo të bën vetvetiu lider. Basha sot i mungojnë trupat. Mund të jesh fare më një student, aq i shkolluar se Basha, por të duhet diçka tjetër, të duhet ai lloj magnetizmi që nuk e ka Berisha. Pa në dërim sot. Pra amerikanët sot po investojnë ke Basha, siç investuan për shembull në vende të tjera tek persona që nuk i do të popullit. Djukanovic, ka që korruptuar një moment. Po populli e ka dashur, se 30 vjet ka qenë i votuar. Po. Po me mendimin amerikan, amerikanë e futur vonë në Malzi. Po pas 2008-s. Çuan edhe ra, çuan edhe po shikoj. Po, deri në 2008 ishin rusët në Maltëzi. Themi se çon sistem drejtësisë, po ashtu shikoni në Afganistan. Investuan tek një Ashraf Ghani, i korruptuar deri në pas. Hamid Karzai më herët gjithashtu. Në një moment afganët i dhan katën të kuq, më mirë talibanët sesa ai kurto. Kështu dhe Basha. Ka amerikanë kuptojnë që amerikanët sot Basha mund të jetë i pajshëm, i ndershëm. Po ka një diferencë. Po, Basha nuk është brenda kryeministër. Nëse referohemi te atë, unë bi pjesërisht dakord, bi pjesërisht dakord. Po hedhin para. Me zotin Burimi. Po para tek një aksion në bursë si Basha, i cili nuk ka mbrapa trupa. I vetmi sot që ka trupa mbrapa është Trumpi shqiptar, i mirë apo i keq, është Berisha. Por Berisha ka handikapin që nuk ka amerikanë dhe këtu do të gjetur ajo. Prandaj sot Berisha do të mendoj. Dhe këtë i thash Berishës, mendoni për një numrin 2. Për numrin 2. Se kjo duket e pamundur. Nuk mendon Berisha as për 2-shin as për 3-shin. Unë si gazetar dhe një sepse seriozisht e mendon kët. Po mbase mund të jemi idealist, po do të them që Basha sot dhe një herë prandaj Basha sot hyn në zgjedhje vjedhrozi, nuk ka un bi pjesërisht me çfarë atë dakord bi temperatura në Partinë Demokratike. Dakord pjesërisht me çfarë thotë. A ka mëshirë zoti Basha? A ka ushtrisi thotë? Zoti Basha ka një farë dyshimi se nëse është i mundshëm apo potent për të cilën pushtet, është hedhur shumë balj mbi zotin Basha. I është kërkuar pse, dhe në takime i kërkohet se pse s'ke reaguar në kohë. Në vlerësimin tim, në momentin kur i është hedhur, kur Balta është e but dhe ngjit, është pak e vështirë të tiqet. Sot Balta është tharë dhe me një shkundje ikën e balj. Ne kemi sot zotin Berisha po gëlltit çdo ditë nga një akuzë cilën i ka ka mëshirë zoti Basha apo jo në PD? Ka numra? Ka numra apo jo? Zoti Basha ka këtë ka një problem shumë madh. Duhet të sqaroj pjesën e dualizmit në drejtimin dhe vendimarrjen e Partisë Demokratike, sepse ka diçka. Në qoftë se unë të kam thënë po dhe atë listë apo atë pon ma bënte jo Berisha, pa diskutim që do dalë. Besprer, pa diskutim që do të dalë njëri që por pa pasir sa i besat, ka shifra, ka numra zoti Basha? Të gjitha këto vendime, të gjitha këto prishje, përmbysje listash, kandidatësh për deputet, për në këshilë kombëtar, për kryetar dekësh e tjerë me radhë, sepse kanë shkaktu pa knajsi këto, ka qenë një marrëdhënie direkte me Bashën dhe vendimarrja kishte tjetër kurs, cili e fuste në konflikt direkt me Palën. Kështu që ky është i vetmi dizavantazh që Luizin Basha duhet ta sqarojë. Në qoftë se nuk e sqaron, duke artikuluar konkretisht se çfarë ka ndodhur në periudhën e drejtimit, të paktën 2013-2021, duhet t'i bindë shqiptarët me vepra, me akte tashmë që do jetë i vetëm në krye të drejtimit të Partisë Demokratike. Pra, të gjithë këtë pikpyetjen e madhe që është krijuar për gati 9 vite, 10 vite, Luizin Basha ka shansin
ta zhbëj si pikpyetje. Po mbështetje, ka ka energji rreth Zotit Basha? Po pa diskutim që ka. Arbri, Partia Demokratike ka në total, do më thënë, në bazë të statistikave të çdo palzgjedhje, ka në total diku ke 400-450.000 vota i ka të vetat. Ndryshe nga Partia Socialiste që ka 600-650.000. Kjo është manipulim. Po të shofësh... Demokratike me Berishën. Urdhëro? Me Berishën. PD-ja, PD-ja. Me Berishën. Pra këto statistika janë para 9 shtatorit, para ndarjes. Me Berishën. Po, për garanci. Po të lumë, mos më nxirr jashtë linjës, është Berish pa Berish. Po, me Berishën. Partia Demokratike, zotëri, nuk po i referohem. Para 9 shtatorit 2021, këto statistika të shtrira në kohë, Partia Demokratike i merrte 450.000 vota pa bërë fushat fare. Po, me Berishën. Po me Berishën, dakor. Mori 105.000 vota pa Berishën, dhe pa bërë fushat, dhe pa leke të gjitha. Po, e do kështu. Tani, në qovë se Partia Demokratike ka 405.000 vota, arbi, të sajat, zgjedhje 14 maj provuan. Ni, 105.000 vota i mori Partia Demokratike zyrtare. Me pak fushat edhe me pak kandidat, do theksuar. 200, pa diskutim. Dhe me shkopinën rrota nga sekretari përgjithshëm. Me shkopinën rrota nga sekretari përgjithshëm, duhet të thonë dhe kjo. Pra 105.000 ka PD-ja vetë, 205.000 nuk të dolën, 350.000. Mbeten në diku ke 100-150.000 që janë në votat e marra për kandidat për Këshillin Bashkiak në koalicion Bashkëfitojmë, që morën diku ke 246.000. Qofse do i referohemi të dhënave të 2021-shit, nëse ia ka diku në rang kombëtar diku 100.000 vota. I që këtë mbeten 146.000. Ja ku dole. Ja ku dole. Kështë logaria, unë kam logaria tjetër. Sot ku janë votat. Bëj sondazhin sot, sondazhi juaj. Pra, është ajo, i se kërën mbylla, është ajo që kam thënë gjatë gjithë saj kohë që në nisje të debat në Partinë Demokratikë. Partinë Demokratikë janë krijuar tre grupime. A i Zotit Basha, Berisha dhe a i poli tret, apo grupimi tret, i cili ka refuzuar të bëtë pjesë në këtë debat. Janë refuzuar, se... U reflektua dhe në zgjedhjet 14 maj, 250.000 vota demokratësh munguan në kutitë e votimit. Kjo është. Logjika e Bujon është bashkë ne komentuam një sondazh të ti po. Italianit kujtohet, ti Manzore, ishte para zgjedhjeve. Piepoli. Po, Manzore Berishën në sondazh 35%. Bashkë ai vite 9%. Pas. Po, po. Zoti Basha nuk ishte me shifra, mos zotri. Ne sondazh. Nuk ishte betejë. Sondohej si figurë. Po, po, e drejtë. Çmbur. Un këtë kap sot. Nuk kam atë për kushtosh sot. Pra sot Berisha si Trumpi të katalizon, të kristalizon më shumë. Po 146.000 vota ka më zotri. Po mos qofse do i referohesh votave të kandidatëve për kryetar bashkie, ka patur koalicioni Bashkëfitojmë, rithemelim, LSI, PDK, PPDN, dhe përveç të lutem, dhe përveç këtyre katër partive ka qenë në koalicion, pra Bashkëfitojmë ka qenë në koalicion me 25 partive të tjera të vogla. Sondazhi i televizioni ku isha. Pra tani. Në muaj, që, po jep tani. Sondazhi do votat reale, të rinë i gjen të votat e kandidatëve. Të votat e kandidatëve për Këshilla Bashkiak. Aty i gjen votat reale të rithemelimit. Aty i gjen. Ky televizion, që më ka ftuar sot, më nxori të komentoja një sondazh. Unë po flas me dhënat e KQZ-s, ti referohesh sondazhit. Po ky pa televizion. Po je shumë larg. Dhe ky televizion shumë larg. Sondazhet dolën. Pra, ti qofse do me godit sondazhin e televizionit, ti do zgjodhën. Unë po të them, jo, e vlerëson në rastin konkret. Mirë, pra mirë. Jo se po ma nxjerr që sondazhi ka qenë shumë larg dhënave se Bashkëfitojmë dolën me 246.000 vota. Numri 1 i opozitës shqiptare me 35%. Ashtu si Trump në SBA, ashtu si Le Pen në Francë. Tani, përballë kësaj, do kesh Bashën, u ftova, pash, nuk shoh që Basha sot të njis, mbasi i vjen. Sot nuk ngjit ai shumë sa Berisha. Sfida Partisë Demokratike zotri është të thith elektoratin gri. Po, me votat e foltorës nuk vje PD-ja në pushtet. Po, ta kuptoj Lulzim Basha dhe kushdo që i shkon mbrapa Lulzim Bashës. Me votat e foltorës le ti kesh më radh, gjithë foltorë nuk vjen pushtet. Po nuk doli PD-ja jashtë gardhit partisë. Edhe Basha jashtë gardhit të partisë nuk ta harroi pushtetin. Edhe Basha pa votat atyre që ndjekin Berishën, ta harroi pushtetin. Kështu është. Pra është një neutralizim. Lulzim atë 14 maj provoi, 14 maj provoi që elektorati gri nuk e ndjek Selim Berishën, as Ilir Medan, as Edi Rama.
D'akord? Luzim Basha ka shansin 2025 në përmjet programit, në përmjet program që dhe ofrojnë, në përmjet ekipit. A mon 500 milo? Zotri. Bash fitojnë. Po, mon 500 milo. 400 e ca. Ate pse fëtë kështë? Po 29 parti, mo. Simori Berisha. Nuk i kishte Berisha, thotë. Simori Berisha. Po, të bash, po 500 milo. Po, ore. Kjo është ineps, kjo është kaq. Atëherë, në zgjedhje 14 maj, ty të morën pjesë 38%. Pas garanci. Dakord? Edhe që Partia Demokratike të vinë në pushtet duan votat e 62%-shit. Po. Dakord? Po, pra, nuk i duan ato 500 mijë fare. Fare nuk i duan. Dakord. Dakord. Fare. Dhe Lulzim Basha duhet bëjë një program. Po. Që të jetë gjithë përfshirë për çdo kategori e grupi interesier me radhë dhe një listë kandidatësh me integritet. Dakor. Mos të jenë pjesë e lizave ato që i kanë futur durr dhe un po të them në xhepa shqiptare. Mos kanë lidhje me sigurinë e shtetit etj me radhë. Un po të di sot me ai 62% përvojën time, ai 62% time, votën tënde dhe të ngjashmeve tu Partia Demokratike as nuk e do, as ka për ta kërkuar dhe as nuk vjen pushtet. Ja, un jam qytetar, jam këtu, un jam marr. Në si futboll jam marr, un shoh. Un shoh dhe ja. Kujtë sigurt, do të shkoj kush ti kërkoj votën. Po tu ta kërkoj kush votën, rri i çet gjithë. Mirë, po vetë është analizot, nuk është i votues. Vazhdoj. Po tu ngjit ai epiteti trahtar, ku më... Po të njitë, e kemi patur e përndim, po të njitë trahtar një politikani, dhe këtë ka Basha në balë, ka trahtin... Në kujtë? Në trahtin, daj babajt, në politikë e Zoti Burimi. E vrau, ju i keni si Macbethi, që i futin, ju jeni një ndjekës i flak, po, mos të militant, po, ndjekës i flak të i Berishës, i keni dhënë trajtën vetës si analisti pavaru, dhe ti me ndonë se gjdo njeri jo partijak. Analist është burimi i kemi se analist. Dhe ndjek Berishën në çdo dalje. Ti je i thari. Ore, ti zotri, ti shpreson të bësh ministra, apo jo? Ti shpreson të bësh ministra drejtësi i bashkës? Po sigur, pra ti je sot palë, unë si jam palë. Unë sot, unë i dine, e fitoj duke ti buar. Ja të tregoj kush përfshihet sot. Ti normal vjen atë. Zotri, ti normal vjen atë. Zotri, të tregoj kush bën pjesë sot në elektoratin gri. Të vetëpunësuarit. Dikur që ka hap një biznes privat. Profesion dhe lira, një avokat, një arkitekt, një ekspert kontabil të tjerë me rrë, nuk e ndjek Berishën kur del media. Ti e sot jemi perspektiv, ti e sot me hipoteza, ti e sot me mesatare. Sikur hala jemi të kështu, ti e me sikur, ti e me sikur, jo se the ka dhe vullën në tratar, unë si gadetar, shof, ore, qëfar flet Berishën në përbën, nuk e në gjohë kushmo, unë si gadetar, e gjoni ju, ndjek si të flakë. Nuk e ndjek kush Berisha. Ne bëjmë shkencë, ne shohim sot. Shohim sot dhe një shoh sot. Më tha këtu 35% Berisha. Po i the Bashës tratar. Me pas 500 mijë vota të PD-s. Ka kisha punë. Tani Basha duhet të provojë diçka. Për momentin s'ka provuar asgjë, ka provuar vetëm tradhtin që i futi sikën në shpinë mentorit të tij. Në mes të dhapës, terma mesitare, të fabulat. Po, Jemi në fund. Marioneta Shiraku, kur ja futi sikën Sarkozia, edhe sot qeshim akoma. Janë. Jemi në fund. Komplekse neve. Jemi në fund. Burimi në logu, një pyetje e fundit. Çfarë ndodh në shtator Burimi me të djathtën? Do vijoj të jetë e fragmentuar dhe Zoti Berisha do krijojë një parti të re siç është folur me emër të ri apo mund të ketë një bashkim të mund? Jo, është e pamundur bashkim. Është e pamundur. Është e pamundur. Përse? Sepse janë amerikanët mbrapa, nuk lirojnë kur Basha. Nuk është se s'do Basha dhe Berisha, janë amerikanët. Dhe Basha është sot i telekomanduar nga amerikanët, do të shkojë deri në fund këtij procesi të shkatërimit të Berishës. Pra sot Basha është një autobus bosh, po ka marrë autobusin PD, është bosh, është vetëm ky pasagjer dhe shofer, s'ka një brenda. Po më rëndica që Berisha ti jashtë. Është bërë dhe një lloj personale midis Jurikim dhe Berishës. Nuk them është mirë apo keq, s'marr qendrim. Po sot po shoh këtë amerikanët janë sot të obseduar për të lënë jashtë Berishën dhe Metën. Është pra një lojë si ke filmi vetëtori midis amerikanëve dhe popullit shqiptar. O popull shqiptar do bëj dhe ai si gjon amerikanët, o popull shqiptar do i përgjigjësoj amerikanët deri tani, popull shqiptar, populli blu i ka përgjigjësuar amerikanët, sepse apo shoh sot që populli blu ndjek Berishën. Dhe shpesh amerikanët janë përgjigjësuar nga popujt në Afganistan, në Irak, në Maltezi, Gjokovic humbi. Mesar për ta mbyllur çfarë ndodh shtator? Zoti Bashës gjithë të zëm. Ndryshe nga Zoti Burimi që me sa di merr pagesa për dalje televizive që bën pranë televizionit. Mirë, po s'ka ndonjë gjë. Jo, pranë televizionit të familjes Berisha dhe shfaqet si i pavarur.
Po një gazetar. Dakor, pranoje para prakisht e paguash nga nga televizionet pranverishës. Edhe ti ke paguar pagesën. Po, unë pagesë problem. Jo, zotëri, mos marr pagesën. Po ti je profesionist, unë jam gazetar. Ti do bësh ministër. Atë. Ti do bësh ministër. Që ti ikim atij objektivitetit fals që krijuat fillimisht, pranoje publikisht e paguash nga televizionet pranverishës. Jo, jo, absolutisht jo. Jo. Dhe gjithë linja, gjithë emisioni që ndodhet. Po, jo, paguam nga 2-3 televizione të tjera ku marr pjesë. Më regullisht, atë janë televizionet. Atë televizionet. Nuk po të gjykojt se mërë pagesë. Po pranoje, para prakishë e paguash nga televizionet që pranberishës, që ndjekin linën e foldorës. Jo, më rëzotë, ore, s'po të gjykojt se mërë paguash ma. Nuk është i brishës. Nuk është i brishës. Nuk shkoj dhe në ato limite. Para prakishë, pranoje që paguash nga televizionet pranberishës. Kjo është shumë rëndësishme. Një minut, unë jam gëz ti sot paguash? Jo, Besardi jo, nuk paguash. Nga raportet apo? Po nga televizion paguash? Jo nga raportet apo, nga asnjë televizion, fare. Pse? Sepse jam në cilësinë përfaqësuesi të normale subjekti partiak. Shoku yt ai i Tiranës Rolant Bejko paguash? Nuk e di. Po di, nuk e them dot. Para se të ishte kandidat, para se të ishte kandidat. Po ishte deputet? Ishte. Jo, si ishte deputet. Ishte antar i partisë. Ky është skandal. Po si analist politik relativizon. Po kandidati më të paguar. Në qoftë te zoti Bejko do gjenim një qendrim që shkonte ka linjes editoriale të ati televizioni që paguaj, atëher do hishim via paralele me rastin tuaj. Ju, zotri, ndishtin linje editoriale. Jo, skandali, jo, mos i devjo, qëndro këtu. Ju i qëndroni në shdo dalje publike, i qëndroni linjes së atyre që të paguaj, ndërsa zoti Bejko nuk ndishte linje në ati televizioni që paguaj. Bejko paguaj për mjekësi. Jeni përbal njërë i tjetërit, si modeli, jeni shumë lartë, jeni shumë lartë. Që gjerë i ratë që të përbërë, se jemi dhe mjës, me pëdënë, që fëndonë në shtator? Ti punon falas, se evokat? Ore, unë kam punë private, mu. Unë s'po flasë për qështit gjysore këtu. Ti punon falas, si? Ti punon falas? Jo, pa diskutim. Shumë bukur. Edhe unë s'pune falas. Se të gjykova, unë pëse paguash? Po ti, gjykon falas? Unë të tharë, po e pranoj, para prakish që paguam për qështet e mija. Shumë bukur. Jo për qëndrim politike. Ama, për analizat tuja politike, që shkoj në linë, me halët e Berishës, pranoj para prakish që paguash? Po ti ki paguash nga ty atyre, që do të dhe të ministrë? Po nuk esh dhe paralele, nuk qëndro. Sinqerisht nuk qëndro. Pse paguam unë ke zyra ime private? Dhe pse paguash ti që marr linjën? Ti ke një klient personal. Nuk është klient këtu. Nuk është personal. Ti ke një klient. Për ta mbyllur. Ti ke një klient. Për ta mbyllur. Ti ke një klient. Unë s'kam një klient. Murimi koment i fundit se nuk kemi kohë. Nuk kemi kohë. Po, se nuk kemi kohë dhe ti. Atëherë, Partia Demokratike me 29 korrik ka zgjedhur për kryetar partie. Nuk do ketë pushim, do ketë mbledhje të kryesisë, të Këshillit Kombëtar sërish. Në shtator, po ngushtë. Të kryesisë dhe shilë komtarë. Në shtator ka mbledhje është thirur që në vendimin e kryesisë të datë 6 qëshorë është bërë thirje për mbledhje në kuvëndit komtarë. Dhe në fund të dhjetorit kemi organizimin e brëndshëm në nivel dege të gjitha struktura. Në mars të vitit 2024, Partia Demokratike shpalë listën e kandidatëve për deputet. Një vit para datës zgjedhjeve. Të dalin, të lobojnë, të afrojnë grupe interesi njërës, të prezentojnë programin tjera më ratë. Pra, shpalje listash në orën 12:05 natës dhe 30 ditë kohë fushate, që bjendë nërmën asë kushurive ti telefonosh për ti kërkosh votën, nuk do ketë më. Dhe ky akt, kjo sjellje e Partisë Demokratike, të regon që e ka marrë seriozisht këtë çështje dhe do e sjellë do përfaqësoj demokratë dhe do e sjell Partinë Demokratike në pushtet. Logu, faleminderit. Burimi i kënaqësi që të kisha në studio. Po, do presim jamën që vjen përsëri në Skype. Faleminderit.